para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Më 8 tetor, këngëtarja Albina Kelmendi kurorzoi dashurinë e saj me biznesmenin Valon Vataj. Përmes rrjeteve sociale ajo po ndan me ndjekësit imazhe të ndryshme nga anata e tyre speciale. Së fundmi me imazhet përallore të çiftit ajo ka shkruar edhe fjalët romantike. Ti dhe kuptimi jetësime, kishte shkruar duke i bashkangjitur edhe një zemër të kuqe.